Që karuni burrat, se që kjo video ka me marrë shumë viewsa. E unë nuk i thum dikujt burr, nëse vozit kerr manual, po nëse tu ka prish motori, hajde të doktori. E nuk e di pse janë gjupesh, kejt Kosova po blen BMW. Po me qitron, s'muj mu anku, se koka produ bash vesh për mu. E Jaguarat nuk i dojnë shumë, po është e për keri mirë. Po djem që i bojnë paret pike pes, vozitin Mercedes. Ref, shesum kerr, blejna kerr, shesum kerr, blejna.